إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا مثال له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، gjitha falënderimet dhe lavdatat i takojnë Allahut fuqi plot. Atë falenderojmë, prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë, salate dhe selame i dërgojmë më të dashurit ton, Zotëriu të njerëzimit, ulës së pejgamberisë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kemi respekt e madh për familjen e tij të pastër, për shokët e tij të ndershëm, dhe lutemi për gjithë muslimanët, besimtarë dhe besimtare, të gjallë edhe të vdekurit, nga mesi i tyre deri në fundin e kësaj bote. Të nderuam dhe shumë të respektuam vllazën, për këtë ditë të madhe sot, për këtë ditë të bekuar, kam zgjedhë të flas për një temë që nëse ne në momente të caktuara gjatë jetës tonë e kemi në kujtesë dhe në mendjen tonë përgjigjen dhe informatat që lidhen me këtë temë, atëherë do të jemi gjithnjë ngallënjues dhe fitimtar. Sa i madhnushëm është Allahu. Mos e kupto këto në formën e pyetjes, sa i madhnushëm është Allahu nuk e ka në fund pikë pyetjen, po në fund e ka pikë çuditësen. Ne gjatë jetës tonë ballafaqohemi me momente, prej momenteve më të ndryshme. Ndonjëherë e ke një sprovë ti apo familja jote. Ndonjëherë ne rrethohemi me informacione, me lajme që nuk kanë të bëjnë me vendin ton, apo dhe me vendin ton, apo me vendet për rreth neve, e kështu me radhë. Ai i cili e ka parasysh dhe ato informata që ai i din në lidhje me madhnin e Zotit Gjelle Gjelelu hu, kjo neve në radhë të parë në jepë qëtësi, në radhë të dytë në ashton bindjen edhe më shumë në madhinë Allahot, në radhë të tretë në ashtohet imani dhe shumë dobit të tjera. Ka një numër të madhë të ajeteve në Kur'an që të regojnë madhinë e Allahot të baraka wa ta'ala. Po ashtu dhe një numër të madhë të haditheve të pejgamberit alejhiselam. Karakteri dhe hapsira e hytbes nuk në lejon mu zgjeru. I kam zgjedhë 7 ajete, të cilat ajete, gjdo ajet në formën e vetë në të regon madhnin e Allahut Gjelle Gjelalu. Ajeti parë është prej surës En'am, ajeti 102, Allahu Dhul Gjelal thët: La ilaha illa hu, hua khaliku kulli shej. Allah është një i vetëmi i pashoq. Ati i takon rubria dhe adhurimi. Ai Allahu është krijuesi i çdo gjëje. Ky ajet në këtë formë apo në ndonjë formë tjetër në Kur'an disa herë është përsërit. Ky ajet neve na konfirmon se asgjë në këtë botë, pavarësisht botrat që ne i njohim, edhe ato bota që ne nuk i njohim, sa do që mund tjetë një krijes e imt që dhe ne nuk mund të shohim me dritën e syrit, po kërkohet në përmjet teknologjis sofistikume me e pat krijes. Khaliku kulli shejin, Allahu është krijusi i çdo gjëje. Kjo ty dhe mu na jep qetësi. Kjo ty të qetëson se sa do që mund shkenca dhe teknologjia moderne të avancohet edhe të shkon për para, ku me dit edhe sa, krijusi i vërtet mbetet Allahu.
krijusi i çdo gjë mbetet Allahu. Dhe kjo ty të arrit bindjen në besimin tënd të apolat të paluhatshëm në madhnin e Allahu të baraka wa ta'ala. Ajeti 2 vjen për surës Ali Imran, po jo vetëm, edhe në surët tjera përmendet, Allahu thot, la ilaha illa hua l'hajjul qajjum. Allahu është një i vetëmi pashoq, ati i takon robria dhe adhurimi. Hua l'hajjul qajjum, Allahu është i gjallë, i përhershëm, i pa fillim, i pa mbarim, nuk diktohet edhe nuk ndikohet pri gjërave që ndodhin në kosmos. Vetëm Allahu është i tillë, El Qayyum. Allahu nuk ka nevojë për asgjë në këtë botë. Çdo gjë në këtë botë ka nevojë për të, Xhella Xhelalu. A e dini vëllazën këto dy atribute, cilësitë Allahut të Barekuhu te Ala, njerit dhe këta dy emra të bukur të Allahut, çfarë qetësie ty të adhurojnë? Far manifestimi dhe sa shprejnë madhështinë dhe madhninë e Allahut këto dy emrat bukur, që ne sara lexojmë ajetin e kursis duane të spive, ne i përsërisim këto dy emrat bukur të Allahut. Allahu la ilaha illa hua l'hajjul qajjum. Apo e shem madhninë e Allahut. Pra ndaj edhe qka do që mund të ndonë në botë, qka do që mund të ndodhë për rëthteje, ti je i qetë, ma di jo i qetë, je i bindur, se bindja e ofron qetësin dhe stabilitetin, se Allahu është El Hayyu, El Qayyum. Ajeti 3 është në surën Bekare, Allahu të baraka wa ta'ala na tërgon për madhnin e ti, Gjelle Gjelaluhu, ko thot, La ilaha illa hua Rahmanur Rahim. Allah është një i vetëmi pashoq, ati i takon robria dhe adhurimi. Huwa Ar-Rahman Ar-Rahim, Allahu është i gjithë mëshirshmi, Allahu është mëshiruesi. Ky ajet dhe ajetet e ngjashme si ky me ndonjë dallim të vogël janë të përsëritme me 10 herë në Kur'an, me 100 herë. Dhe para mendoj Allah, çfarë do sprove dhe sfide që ti mundesh me e pas kur ti je i bindur se Allah është Ar-Rahman Ar-Rahim. Fakti se Allah i ka këta dy emra të bukur dhe i ka këto dy cilësit përsosura, është Rahman edhe Rahim, ty t'jep motiv, ty t'jep gajret, ty t'jep forcë. T'ka godit një smundje, sa do që mund tjeta e smundje e rond, ti e din që Allah rahmetin e ka matë madhë edhe sa ti për vetën tënde. Ke sprovë familjen tënde, ti i bindur se rahmeti Allahut për sproven e familjarit tënde është maj malë se sa ti që ki rahmet për familjarin tënde. Dhe këtë fakt meren gjitha aspektet dhe dimenzionet e jetës. Jetojmë një një kohë këtë në mujve të fundit dhe po në rahin të panin me të madhe, kamëna prit dimri, alamet dimri, fështir, kriz, shtrajti, telashe, në regull, ata që meren me këto punë e krym punën e vetë, ata që e kanë zanatin e propagandës, e kanë punën e propagandës, ne kemi punën tonë se ne jemi të bindur, jemi të bindur, se prej madhnis Allahot është Huar Rahmanur Rahim. Mëshira Allahot është e pa kufizume. Allah ka mëshirë për ne ma shumë se sa ne për vetën tonë. Dhe kur ti je i bindur se Allah është Rahman edhe është Rahim, pse ti dush me pas siklet? Pse ti dush me leju me ranë ndikimin e atyne që bojnë propagandë dhe thojnë po me apret dimër i fështirë? E nështë aj e ka shkrua titull se merë pare prej klikimeve, prej propagandës të internetit. A ti, ti dush me nbeti qetë, se ti e din se Allahu të baraka wa ta'ala rahmetin e ti në dunja nuk e ka ndal edhe prej atyre që se njohin Allahun. Edhe ata që jënë dyshmonat e Allahut, në dunja Allahu nuk i ka privu prej rahmetit ti. Ndërsa Rahim, Allahu do t'i mëshiron vetëm besimtarët dhe gjennet lit në akhiret. Një ajet tjetër që të regon madhnin e Allahu të baraka wa ta'ala është
Ajeti 8 i surës Taha, Allahu Dhul Gjelal thot, La ilaha illa huwa lahul esmaul husna. Allahu është një i vetëmi i pashon që ati i takon adhurimi dhe robria. Allahu posedon emrat të bukur. Ky ajet është ndoshta prej dhuratave më të mëdha që Allahu na ka bërë këtë dhuratë neve, që unë dhe ti kemi nevojë në vazhdimësi për duan, për lutjen, dhe forma më e mirë dhe më e bukur kur ne e lusim Allahun është kur ne e lusim Allahun me emrat e tij të bukur. Dhe nëse e din mirë këtë botë, e përzgjedh emrin adekuat për emrave të bukur të Allahut, edhe e lut Allahun më të emën. Fjala vjen, ti marr një 2-3 shembuj për ilustrim. Nëse je pej idarës likësht, e i ki pun të keq me idare, e po ki të lëshe më bu idare, e risku i vogël, ti thush, ja Rabbi, ti e Razzak. Pri emrave të bukur të Allahut është Er-Razzak. Allahu është furnizusi absolut. Risku është prej Allahut dhe ndorën e ti. Thush, ja Rabbi, ti e Er-Razzak. Ti e El-Ghani, më i pasur, ja Rabbi. Ndihmam, letëso ma rrugën e idarës. Se emrat e bukur të Allahut do njerëz i kanë keq kuptu. Pejgamberi alayhissalam në një hadith të vërtet ka thonë, kush i mëson 99 emrat e Allahut do të hynë në xhennet. Nuk bën me e kuptu këto bashkë kështu bukfalisht, me thonë Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Ghafur, Al-Sattir, Al-Latif, Al-Khalik, po, shumë bukur mi ditë të përmendsh. Po, mësimi i emrave të bukur të Allahut përmendës është hapi i parë. Hapi i dytë duhet me audit kuptimin. Hapi i tretë duhet me punu konform kërkesat dhe që ato emra kërkojnë. A dikush me ullë e me dhonë në sabaj e akshon i kënoj emrat e bukur të Allahut, e s'me avdes kur kjo problem? Kjo është keq kuptim? Allahu Dhul Gjelal thot, pe emrave të bukur të Allahut është Er-Raqib. Allahut të mbikësyrë dhe të vëzhgon kudo që je. Kur ti je i bindur sa Allahut të mbikëqyrë dhe të vëzhgon, ti tutësh, ti kujdesesh. Edhe kur nuk të qëtë dikush, kur do në me e bo një gjuna, ti thush Allahu është Er-Raqib, aj me mbikëqyrë dhe me vëzhgon. Kjo është efekti i emrave të bukur të Allahut të baraka wa ta'ala. Një shembul tjetër nga Kurani që të regon madhnin e Allah të barëk wa ta'ala është ajeti 98 surën Taha. Allah Dhul Gjelal thot, La ilaha illa hua wasi'a kulle shej'in ilma. Allah me dijen e ti absolute ka përfshi, ka përmbledh gjithë gjë. Asgjës mund të ikë dijes Allahot. Ka orë një njeri të Ibrahim Edhemi. Ibrahim Edhemi ka qenë një emër i respektum, jashtëzakonisht shumë i devotshëm, i dishëm. I ka thonë, po du me e bo një gjuna, apo mlep leje me e bo një gjuna, një haram të madhë që Allah ka bo haram Kurane e pejgamberi, apo mlep leje me e bo. Ibrahim Edhemi i tha atina, tha po, tha mundesh me e bo atë gjuna, tha po me një kusht. A mundesh ta me gjithë diku një plomë jashtë atë tokës Allahut, e atje shka bënë e gjinahon. Ne Allahut në ka falë nëbi tokën e ti. Ne ecim, jetojmë dhe punojmë nëbi si përfaqen e tokës ti. Ibrahim Edhemi tha, nëse mundesh me gjithë një vend që një plomë, po jashtë atë tokës Allahut, atje shka bënë gjina. I tregoj që zbënë me bënë gjina. Se ti kudo që ti është tokë Allahut, kudo që jeti Allahut mbi këshyrë dhe të vëzhgonë. Prandaj madhnia e Allahut është kjo, wasi'a kulle shay'in ilma. Nëse Allahu na ka jap mundsinë me i vendos kamerat në shtëpitë ku jetojmë apo në biznesin ku e ki, ti e keni falloj komoditeti dhe sigurie, thush i kon vendos kamerat pe telefonit të këshyrë shtëpinë e kam rregull. E vërteto, kamerat janë mekanizëm që ndihmojnë në rrujtën e sigurisë, po me u bo më ndalë rrima, a me pas defekt në internet, kamerat s'punojnë. Ndërsa Allahu Dhul Gjelal me madhninë e ti, nuk ndikohet a ka rrim, a s'ka rrim, a ka ngrohje globale, a s'ka ngrohje globale, a orit nafta, a ushtrajtu nafta, a ka luft, a tja s'ka luft. Wasi'a kulle shej'in ilma.
dia e ti kaplon dhe mbulon gjithë shka për mi tokë, për fundi tokës, në qjellë, lartë qjejve, shtatë po alqeje tokë, poshtë detit. Pra ndaj vlazën, ne jetojmë kohë moderne dhe kemi gjatë ditës me qindra informacione. E lexojmë një informat, tani është zbulu një aeroplan i cili shkon ma shpejt se drita, se kjo, se ajo, që ka qënor, mundet me gjujt raketen, priktuj deri atje, e ka laserin, e ka këto, e ka këto. Kush e ka bua to? Insoni. A ka defekte? Sigurisht ka defekte. Po në fillim që ka tham? Khaliku kulli shejin, Allah është kriju si gjitha gjaje. Allah kur krijon nuk ka defekte. Vepra Allah të është madhështore. Vepra Allah të është kreativiteti më i përsosur i mundshëm që perceptimi dhe imaginata njërët mundet me i kuptu. Pra ne i vëzën këto elemente neve na bojnë me i kujtu madhina Allahot edhe të bojnë me ndet i qetë. Pos me pas panik. Jo në ka shkrijen aklat. Në amur akullajat e dunjas, në amur në qakem me bona. Po pondotet ajri, fabrikat, industria madhe, po lirojnë gazna. Duhet mi bo dhe tura Tesla, mos me ndot ajrin. Regull kjo për dunjan regull. Se në amurën akullajat. Jo, oj bekum, elhamdulillahi, rabbil alemin. Lavdatat e handi i takon Allahut, zoti i botrave. Dunjaja nuk është jetim pa Allahun. Dunjaja nuk është jetim pa Allahun. Dunjaja nuk është një mytin e kombëve të bashkume. As një mytin e kësaj shteti, as ati shteti. Po akon këto shtete, Allah ka kriju toke, qjele, djele, hane, detra, oqeane, kështu me radhë. Prandaj këto jënë parime që ne sa ma shume kujtojmë madhinë Allahut. Dhe kemi informacionet pasura, ne jemi stabil, jemi të qetë, jemi të bindur në imanin ton dhe në arritet imani jon. Dhe e fundit vlazen, se kjo është teme gjan, se na iki koha, Allahu dhul gjelal në surën Qasas ajetin 70 thot, La ilaha illa hua lehu lhamdu fil ula wal akhira. Allah është një i vetëmi i pasha që ati i takon adhurimi dhe robria. Allah i takon falenderimi në këtë botë dhe në botën tjetër. Fillim dhe mbarim i takon Allahut hamdi dhe falenderimi. Që i bjen o i ndërum, unë edhe ti e falendrum Allahun apo nuk e falendrum, një për emrave të bukur të Allahut është Elhamid. Allah është i falendrum. Allah është i falendrum. Po nëse unë dhe ti e zgjedhim rrugën e falenderimit, e zgjedhim rrugën e mirë njohjes, atëre edhe e kemi madhnu Allahun, edhe e kemi falenderu për begatit që në ka begatu, po edhe nuk kemi mbet pash problem për i të madhit Allah të baraka wa ta'ala. Për ndryshe, si kur ka thonë pejgamberi a.s. nëse krejt njerëzit të partë dhe të mramët edhe gjindë, nuk e adhrujnë Allahun, e nuk e besojnë Allahun, kjo asë nuk ja pakson, e nuk ja zvoglon madhinë Allahun, po dhe krejt partë të mramët me i besu Allahut o me i bosejsh dhe nuk ja rritin madhinë Allahut. Unë edhe ti pse në arshët në gjymon nuk ja rritin madhinë Allahut ti. Unë edhe ti duhet me marvesh, pse ti falesh bashkë me mu, nuk i rritet madhinë Allahut. Se Allahu është i madhnushëm. Po unë dhe ti kemi krytë dhe tyren tonë, si robë të Allahot që jemi karshi ti të baraka wa ta'ala. Allahu në imbush zemrat tona me iman. Allahu në ruajt imanin dhe besimin tonë. O Zoti jonë, mos në i lako zemrat tona pasi në udhëzove në rrugën tënde të drejtë. Në ashtë udhëzimin në rrugën tënde, ja Rabbel Alemin, kërkoni falje për vetën dhe familjen tuaj, Allah është falës dhe me shëruas. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Të ndërum dhe të bekum lazen, jam mundu me pak fjali me përmbledh faktin sa i madhnushëm është Allahu te baraka ve teala. Ju thash në fillim kjo është temë shumë e madhe, po unë vetëm i kam zgjedh 6-7 ajete që ato ajete më na provoku neve të bëjmë të meditojmë kur delni prej gjymos me i mendu ato, edhe zemra jonë më u qetësu, bindja jonë me u thellu, imani jonë më u furcu. Për ndryshe,
çdo besimtar, çdo besimtar ka nevojë me u përsërit gjanat, se gjërat edhe mund të harohen. Gjërat edhe mund të harohen. Njerëzit për shkak se nuk e njohin madhinë Allahut, ata janë guximtar, flasin fjalë të cilat nuk duhet t'i fol njeriu. Bëjnë veprime që nuk duhet t'i bën njeriu. E lërë më besimtari, po për shkak se nuk e njohin madhinë Allahut, janë të padijshëm. Janë jahila. Nuk e njohin madhinë Allahut. Ai që e njeh madhinë Allahut, a guxon ndryshe me mendu? Po si robi Allahut. Ai që e njeh madhinë Allahut, a guxon ndryshe me vepru? Po si robi Allahut. Prandaj vëllezër, ne kemi nevojë që ko pas kohë ta kujtojmë madhinë Allahut, që të na rritet dëshira dhe vullneti për punë të mira, e për ibadet, e për nënshtrim ndaj Allahut, deri sa të takohemi me Allahun, e Allahu të jetë razi me ne. Se ne deri në dakikën e fundit, deri në frymën e fundit, ku ja dorëzojmë shpirtin Allahut, do të më bëj gajret e më kon stabil në rrugën e Zotit të barakua ta'ala. Po e përmbylli, babgjyshat e juj, dikush për juve nështë a i ka njoft, e i ka mbri, dikush si ka njoft, babgjyshat e juj dhe babgjyshi jem, një pej lutjeve dhe duave që kanë pas, kanë thonë, Allahu na boft nasib deken me imoni qamil. Kështu kanë thonë të partë tonë, Allahu na boft nasib deken me imoni qamil. Me imon, me besim të plot. E kanë pas gojle. Ishala shkojmë të Allahu me imon. Nuk kanë thonë ata ishala shkojmë të Allahu si musliman. Si musliman që shkanar në dunja, kejta ata që kanë linë pe familje muslimonë dhe ashtu përshkojnë. Po, marifeti është me shku të Allahu me iman. Se si musliman që ata që janë ardhë, e i kanë bo baba e nona, sunet i kanë bo, e ja u kanë gjitë emnë, e kanë thirë hoxën, e i kanë mësu diçka e diçka si kanë mësu, e kur janë rritë Allahu e dinë si kanë shku, ata, na s'poj përjashtojmë asë njëre, e jona është me i afru, ama, muslimani e ka dërë, thëtë, ja Rabbi, isha Allah, desme iman, se ka dalim me dik musliman, edhe ka dalim me dik musliman e me iman. Si kur ka dalim me dik musliman e me iman, qamil, me iman të plot. Allah na bof nasib, ja Rabbi. Edhe njëra Allah na rujt imanin tonë, o vlazen. Se vetëm imani do të na shpëton prej zjarit e gjehnemit, dhe vetëm imani do të na mundson me mirësit e Allah, me i fitu knatësit dhe begatit e gjenneteve. Allah na mundsof gjennetin neve dhe prindërve tanë dhe mbarë muslimanve. O Zoti, onë na do të mirën këtë botë dhe mbotën tjetër na mbroj prej zjarit e gjehnemit. Na falë neve prindërit tanë dhe mbarë muslimanët nesën e ditën e gjykimit. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala al Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin hamidum majid. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Idhukum la'allakum